Se ke të lloj vlerësimi po të pyet Krasniqi për Kurtin, kur gjatë këtyre dy viteve arritja që patëm ishin sanksione nga Bashkimi Evropian. Ku e pe rrugën punën e mirë? Talët që Kurti shkëtëtria? Ti. Po me për të qorë, me për shurë, po për... Po të marë si një person që shikon dhe gjënë shumë mirë, po dhe për tishe... E pra? Një janari ti që uston të aviza, që ta shokë të... Ska lidhe kjo proces me Kurtin, fare. Ska lidhe fare kjo proces me qeverin e Kurtin. Po për skarë në qikë, fare. Jo, kjo... Liberalizimi vizave nuk ka lidhje as pak me qeverisjen e tanishme të Kosovës. Është proces që ka filluar para më shumë së 10 viteve. Ma dhe është shumë i vonuar. Të bëtë on fare, sot Kosovarë të sëjnë pa viza, në ndryshmin e kushtit pra euro që i sankcionoka... Edhe qa fitoj Kosova nga kje gjë? Qa fitoj Kosova nga kje gjë? Sankcione në këmbim? Mere pak Macronin edhe thuaj që të bëtje se panelit, se ne imi të pak nashur me Macronin. Gjenci, të lutem pak më serios. Mure, unë se përshë vështë kësa këtë fituar asë gjë. U i themë unë që fituar vizat, liberalizimit... Përshë përshë vizat nuk ishin një fatur suksesi Albin Kurtit pra. Ishte një procedur dhe një proces që i erdi radha në Kosovë. O kolege, këtë jenë sankcione, nëmëri sankcione dhe vërë në klap, gjithë shka. Kjo sankcione dhe që vërë në klap edhe e vizat. Ja që si vërë në klap. Në praj që zekë që Kurti nuk qënë ka aqë që djohë. I Po punë, debati nuk shikri, debati ishte këtë poshërstia për ndimorve. Po të këtë përndimorve, nuk ka që ka që të poshtër sa që mendoni ju, sepse jo, ho kemë vizat. Po jo, e parë, që saksionet që keni, nësë pak saksionet që keni misioni saksionet. Në gjenë, që mundë në gjëtarë, në gjenë dë gjusit. Po të saksionet që ka Kosova sot, në lahtashme nga Evropa. Dhe ti di shumë saksionet që janë. Financimet ti di shumë mirë që vinë nga Bashkimi Evropian Kosovë dhe janë ndaluar. Po të sem pra sankcionet, po të sem financimet që bënd të Bashkimi Evropian në Kosovë janë ndaluar, nuk janë, këto janë shumë për një vënd si Kosova. Ja ti të mund, Gjenë se mduket që je pak i pa informuar. Gjenë si është super informuar, po Gjenë si do të të arpilloj tezën të ndë se e ka zakonit. Jo, nuk duket edhe atë shumë informuar, sankcionet konsistojnë në kufizime financiare, anulimet të pjesmarjeve në gjare të rëndësishme, anullime të bashkëpunimeve në nivel ushtarak, po tani, a do t'i dëgjosh? Gjenci nuk është person që i ka qefto eventet, prandaj. Jo, së është punë eventesh, ushtrisë Kosovës i ashtë anulluar pjesmarja në Defender Exercise të NATO-s. Kjo nuk është event vetëm sa për të marë pjesë. Dëgjoj e Gjenci se kjo ishte e rëndë, anullimi i Kosovës. E që rëma pëse ju këto njësit do jelën në këshuve? Sot, Kryeministri Kosovës e ka derën e mbyllu në Bruxelles dhe në Washington. Qa do më shumë se kaqë? Qa do më shumë se kaqë? Simbolike është. Po jësë është simbolike për një shtetë si Kosova i cili ka nevoj për legitimitet ndërkomtar, ka nevoj për afirmim ndërkomtar. Nuk është pak për një shtetë si Kosova që në momentin e fundit i blokohet procesi antarësimin të qilin e Europës. Nesër i zgjedu me bastabë, Zelenski nuk kërë në shëba. Gjenc, me gjithë respektin, më parë the që unë nuk bëj analizë militanteske, por në këtë rast nuk duket edhe analizë shumë e qartë dhe arsyeshme. Jemi në një moment ku Kosova është e izoluar sikur më parë në marrëdhënien ndërkombëtare, ku pjesëmarrja e Kosovës në ngjarje të rëndësishme është pothuajse e bllokuar totalisht, ku krerët e Kosovës nuk mund të zhvillojnë takime bilaterale në niveleve të larta, dhe ku i nxendim në një situatë sankcionesh, që ndoshta nuk mund të kenë, nuk kanë efektet maja ekonomike, po kanë efektet maja politike, në raport me një shtetë si Serbia, e cila për kundër një agresioni, për kundër një financimit e një sulmi terrorist, vazhdon rrugën e saj në përëndim, edhe ju pëthoni që ne në ndërkohë kemi punuar jashtëzakonisht mirë brenda kësaj periudhe. Ndërko që rezultatet e të regojnë një gjë tjetër. Atere, në rrëpa përmën e fundi, rrëpa njërë dhe njërë, kemi qëta konceptet për ta që në dëgjojnë. Shumë i qëta koncepti. Nuk bëja, nuk gjukon. U s'po kërkojmë gjukim nga bëja. Ju po thoni që të mos e bëjmë asë vetë. Mos më ndërpres, sa po the. Po jo, se po e thua nga bim. Askus nuk kërkoj nga bëja ta gjukoj rastin. Askus nuk kërkoj nga bëja ta bëj një gjyqë. Kërkoj nga BE-ja të marë masa ka shi Serbis në nivel politik, jo në nivel të drejtsis.
Po jemi, nëse më le ta mbaroj fjalën do të ftosh. Mbaroj fjalën se do shkoj drejt fundit, po. Nëse BE-ja të marr sanksione ndaj Serbisë për sulmin e Bajs, i bie që BE-ja bën gjykatësin dhe vendos pa e gjyqësor që Serbia është fajtore, është ajo që realizoi sulmin e Bajs. Siç po e bën në Kosovën me sanksione, njësoj. Vitë gjyqësor edhe ajo sipas këtij këndvështrimi. Ne mos ndonë deg, rikë deg e parë, goptove pëse se sancionohë se Serbisë, pëse ne kemi të shenë në kare, e kemi të shenë në preandit, dhe është cia që vendosë. Unë ke Kosovë, ke Kosovë sancionohë, se pëse të thonë se isojnë, ti, putri, unë s'jel dhe akord farë, s'jel dhe akord, po sajnë, ti kurin, s'mu thua shmoj që e qenë e kriministë, i shkëpudur në e ka këbëra, Kosovë ajotën, 2013, ka në shkuar me BE-n, po këtu, ka në shkuar, krijimin e sancionit. Po. Se në këzbeton, unë qëmë dhe akordë, po do të dhejmë, po të qofë nga ama e BE-s. Se zbaton, atër e po të japë një, jo karton të kush. Po të asë verës, diçka zbet, zbjen, dhe njerë. Gjithë kjo është një cilë, një të hapër, sepse sot dhe njerë, bërë të BE-s po të ruaj e kujlibrat, nuk do të bëjt luft me Serbisë, s'ka këllqe, nuk do të ashtu të pushtë në Kosovën. Okej, kam përshtypjen se pika kundajnit të dy së bashku është që njëri gjatë këtyre dy viteve sheh të ketë pasur një farë progresi dhe fuqizimi të Kosovës, qeverisë Albin Kurtit në Balkan dhe në mënyrën e përqasjes që ai ka, tjetëri e sheh si qëndrim në vend, do thoja, apo hapa pas, sanksione, mosmarja e drejtësisë që kërkon për atë që pendon në veri. Vazhdo me targat, vazhdo me targat, vazhdo me targat, ke tre vite vetëm muhabetin e targave, Gencë. Po, jeta ka vazhduar Gencë pas targave, jeta ka vazhduar pas targave dhe ti e di shumë mirë. Nuk e kaloj si në Shqipëri, po nuk e kaloj si në Shqipëri, po të shpjegoj dhe po të them, më fakti që sot Kosova është në sanksionet, dikush dhe të mbaj përgjësi, fakti që sot ti e ke me video dhe foto, Radojčić, që po të sulmon vëndin tënd dhe nuk e guximin, forcën të shkosh të ndërkomtare dhe të kërkosh të drejtën tënde, ban një përgjësi. Nuk janë gjyqë më i zonjë, nuk është gjyqë BE-ja. BE-ja ka të qojnë gjyka. Po për Kosovën është gjyqë, se po mërë sankcione. Por sankcione BE-ja i vendosi Kosovës dhe e mori vendimin. Ja vëri sankcionet për asociacionin që ka firmosur. Jo vetëm për asociacionin, po për gjitha veprimet e njërshme. Penale nuk ka asfaltoni ashoj, si penale është gjukata. Ose gjukata e Prishtinës, ose gjukata e Beogradit. Së është vetëm penale, është edhe politike, se është agresion ndaj rëndit kushtetues. Është çështje për te penales. Edhe pse prokuroria e trajton vetëm si penale. E thua shqiptar me unë, Greqia mendon që nuk ka sulm ndaj kushtetues, sepse Greqia nuk e njeh Kosovën e Ballarur. E hani Shqipa për jo. Po tani po i përzihen temat shumë, po Gencë, e di ku ke problemin ti, që ti ke shumë qef krahasimet, prandaj edhe ti kalon nga Ukraina e kap kështu. Po ju shikoni të hapni, po ju më keni. Faleminderit shumë. Mbaroj. Tas me Shqipërinë. Tan po shiu tash një provinc Roma këtu humbur, Po shiputu nga pisa i botës. Dhe kurse ti kërcisë botës. Jeni fondi i botës, dhe një herë.